Thatë, ne dolem në rrugës për Shile. Nga do shkojmë tani? Zotri Gjian, pas kthesës së Shiles nuk jam parë më. Po, zoti i madh. Si do e kërkojmë shtëpi për shtëpi në gjithë Shilen, valla? Unë tani nga tabelat e veturës e gjeta pronarin e veturës dhe analizoj nëse ka shtëpi në atë zonë pronari veturës. Po ashtu e ndjek edhe sinjalin nga celularet e tyre. Do t'ju marrë përsëri. Mirë, preslajm prej teje. Nuk është askund. Ati që ma sill telefonin. Nuk është telefoni juaj. Ati që pse po rrin në kokë si engjëlli që merr në pyetje? Jo, nuk e pas ke pirë kafe, është ftohur desha të pyesa të bëj edhe një tjetër. Nuk do të pi atë gjë. Nuk do të pi. Ti me siguri ke punë brenda. Hajde shpirt. Ma hide, çfarë nderi është ky? Si jeni? Qëfar u bë, a nuk e mbaro dhe punën? Dëri sot asnjë punë nuk kam lënë në gjysmë, zonja Mahide. Si është u pra, në asnjë faqe të lajmeve nuk shkruan që është kidnapuar Dilara Erguvan. Ndoshta pasi e keni kërkuar me emrin Dilara Erguvan, prandaj nuk e keni parë. Ju lutem kërkoni me emër Allaz Erguvan. Qëfar? Allazi, çfarë ke bërë, Damir, ha? Zonja Mahide, a nuk më tha që Haruni dhe gruaja e ti janë gati të ndahen? Çfarë ti bëjë unish gruas e Harunit? Që t'ja djek shpirtin, kam nevoj për njerëzit që i do më së shumti. Dhe ky person quhet Allaz. Qëfar njeri u jeti, ha? Ma thuaj këtë, të gjitha këto ndodhëm për shkak të punëve tua të pista, të gjitha!
Harun, a më sollet e fala nga vendlindja e nënës time? Kur e kam djalin? Të prisja më herët, u vënove, Harun. Kur e kam djalin, Damir? Mos e ullë grushtin. Pasi po e ullë grushtin, do të bjerë në fityren e djalit. Mirë. Eja ullu tani të bisedojmë. Sigurisht në qofë se ke dëshirë që tjetoj djali. Për hirë të partneritetit, Harun. Vërtet, sa vite u bën? 15. A, që i vogël jesë atë kidna posh një familë, Damir. Ma thuaj këta. Unë desha të bisedojmë, Harun. Dhe shumë mundova për këta, e di. Mirë po ti, ti bëre i natë. Qëka dëshironë? Sa para dëshiron që të më kthesh djalin? O, të dukem hajdut, Harun? A fajdexhi të dukem? Nuk dua para, jo, le të mbeten te ti parat. Mbaro punën që nise, mjafton. Ti e blokove rrotën që rrotullohej. Tani zhblokoje, le të filloje të rrotullohet përsëri. Bëje punën që di ta bësh më së miri. Pastroj parat e mia dhe futi përsëri në sistem. Nga ta di që do të më kthesh djalin ti. Nuk do ta dish. Harun, a nuk është kjo ana e bukur e kësaj pune? Sa më shumë rrezik, aq më shumë emocion. Ti më njeh shumë mirë mua. Kështu, të lutem. Nuk mund të duroj Hazalende shumë i vogël. Do ta gjejnë, nën, do ta gjejnë. Gjithçka do të bëhet shumë mirë. Të lutem mos çaj. Alo. Mitat, a në shek neve? Ju shof, zotri Gjian, jemi në adres të duhur. A je i sigur që këtu është Alazi? Pronari villës është vëllai pronari të veturës që ka kidnapuar Alazin. Mirë, Mitat, falënderit.
Sa orë kaluan bi, ku mbetën këta? Ska as një lajmë, ozval, ka ndodhur diçka? Nën të lutem mos me ndo keq. Unë jam e sigurt që vëlla u imë shumë mirë. Pas pak babi do t'a merë dhe do t'a sjell atë. Shpresoj bi, shpresoj. Po tharasin nën. Gjhan? Alo, Dilara, e mora vllazhin dhe po vi. Falë zotit. E pas kanë gjetur? Mirë, po ju prase janë i shpejt, Gjhan. Shumë falimderit. A qenë ka mirë? Të thash unë ty, të thash që do t'a gjenë. A jem mirë apo jo? Mirë jam tani, jam mirë bi. Shumë mirë jam. Mirë, mirë, mbaroj. Ma tërgo vetëm vendin e gjallit. I mirë je, Harun. Ti e më i miri. Ku e kam djalin, Damir? Afriko është për me. Harun, ti e vurën në rrezik jetën e djalit tim. Djali jon, Dilara. Në regull. Djali jon. Në regull, më falë, ti e vure në rrezik djalin ton. Çdo gjë mundi ti ndodha vllazit. Edhe një herë nuk do të ndodhë një gjë tjetër. Si mund të jesh kaq i sigurt? Pasi unë do të heq dorë nga punët ilegale. Do të heq dorë për çdo gjë që fsheja. Për çdo gjë që e rrezikon familjen time. E di se nuk më beson. Nuk më beson, por nesër du të bindash. Me sytë të du të shikosh se do të japë fund gjitha punëve ilegale. Bëj qëto që për ty dhe djallin tim. Qëto që mund të bëj. Do të bëj. Ah, sigur të kuptosh se sa të dua ty. Edhe mi tatë në shtëpi të hynë hajnët? Nuk zbuluam as gjë, zotë Rigjian. Si që thash, vetëm laptopin e kishin marë. Por bleva një të ri. Kaluar qoftë, shfar të them. Shtë qoftë, falemderit te që e gjitha malazin. E gjetët? Po, e dërzohem në nësti. U gëzova shumë. Falemderit, po të mos ishe ti nuk dhe gjenim. Jo, nuk ka gjë, është pun fati. Nuk është fat. Nuk ka një fat të tilë, mi tatë. Shiko, kur humba zali, e gjitha me një herë ti. Ta një humba lazi, edhe ata e gjithë e ti. Këta punë nuk janë të lekta. Në regull të e një mirë punën me kompjuter, por këto gjera janë diçka jo e zakonët, mi tatë. Jo, zotë Rigjian, asë sigur të kem një aftësi të tilë. Ke diçka që dëshiron të më thuash mua, mi tatë? Diçka pra? Jo, zotë Rigjian. Në regull, por unë kam diçka të pjesë ty. Ti e shumë jaftë, mi tatë. Pse punon në kompaninë tine? Dikut tjetër mund të marrësh difishën e pagesës që merr tek ne, mi tatë. Me të vërtet jam kurështar të kuptoj. Me të vërtet i popunon më shumë se sa supozoja, Selma. Faleminderit. Si qoftë, ka diçka tjetër të re? Po hulumtoj. Edhe Alfa hulumton, por
Nuk është aq e lehtë që të thyen shifrat të llogaritë fshihurat të Harunit. Kjo kërkon pak më shumë kohë. Do e zgjedhaj. Sërish po ta them, kam dëshirë të njeh me të. Në rregull, do të bëj çmo zot Rigjihan, mos u bëni merak. Në rregull. A ndodhe diçka? Dilara ka problem të madh. Para 3-4 ditë thoshte se do shkruaj Zojën për këtë njeriu. Nuk e di ajo e urrente, por tani më thotë se ka dëshirë të jetë bashkë me burrin e saj, të jetojë me të. Vërtet se kuptoj. S'mund ta kuptoj Dilarën. E pse e bën këtë? Jam i sigurt se Harun e bën diçka. Nuk e kuptoj. Ka diçka këtu. Jam i sigurt se Harun e kërcënon Dilarën me diçka. Duhet ta zbulojmë këtë. Lojrat e Harunit nuk kanë fund, zot Rigjihan. A i shkon diri në fund që të mos të humba të që ka në dorë. Unë presë gjithë shka prej ti. Selma, për këtë shak duhet të shpejtojmë. Para se Harunit të bëjnë do një veprim, duhet të veprojmë ne, sa më shpejt. Në regull, mos të bëni me ragë. Unë do të bisedoj me Alfën. Unë dhe kërkoj edhe diçka tjetër për ju, zonja Selma. Urdhroni. Hakerin që e njëti dua të hulumtoj për një person. Mitat, Mete Pars, shkruani ju lutem. Kush është ai? Punon në kompaninë tonë. Çka duhet të hulumtoj? Në lidhje me çka? Jo. Vetëm le ta shikoj se kush është. Ka diçka të pazakonta e djalë. Në rregull, do t'i them. Në rregull. Majite. Unë duhet të kuptoja. Ajo më tha, ma bëja lalaku. Aaron, si lumi im, kisha të drejtë mirë. Që nga fillimi kishe të drejt. Urejt jam i vërboj sytë mua. Më bëri njëri të keq mua. Unë nuk arrita ta gjej rrugën që ta shuaj këtë urejtje. Por ta njerda në fund të rrugës. Po shkoj pran vajzave të mija. Pran Hajalit dhe Ajshes time. Më në fund do të merë fund kjo malma. Nuk e di se a do të mundesh të më falësh mua.
por më fal shpirt. Zemra ime çdo herë deshi lumturinë tënde. Shpirti e hallës më fal. Unë të dëshiroj në jetë të lumtur bashkë me djalin të Dilarën. Çdo gjë në jetën tënde të jetë ashtu siç dëshiron ti. Zoti mundësoft që mos të ndaheni asnjëherë. Halla jote që të deshi deri në vdekje. Mahidja. Aha, sigur të mos ndodhë të kështu, zonja Mahida. Kjo nuk të njante të ty. Ti ishe një grua engjëll. Që i doje shumë, shumë njerëzit e këti vendi. Aha, sigur çdoherë. Çdoherë të mbetëshe e tilë. Desha të pushoshe që e si një njeri i mirë. Si një njeri i mirë. Më bëj halal hakun tim. Harunin në shtëpi? Jo, nuk është bi. Unë u bëra merak për ty, prandaj erdha. Mos u bën merak, nuk ka pse të bëhesh merak. Si jo, nën? Për shkak të Harunit e kidnapuan Allazin, e ti vazhdon të jetosh ende këtu, nën. Si është e mundur kjo, nën? Hazal, kjo është shtëpia ime. Po shtëpia jote, por edhe Haruni po jeton këtu. Nën, ti nuk vendoset të shkurërzohesh nga ai njeri? Nuk e kuptoj se pse ende je pran ti. Hazal, bi. Ka disa gjëra që nuk i din ti. Çfarë për shembull? Martesa, për shembull. Nuk është aq lehtë që të shkatërrosh një martesë, bi. Së fundmi ne kemi një fëmijë. Mirë ose keq, kemi një të kaluar bashk, duhet të mendoj mirë. Shikon, në çdo vend ku ndodhet Haruni ka rrezik. Nën, mos gabot më mbrosh Harunin mua. Të lutem, mendo më mirë. Derisa Haruni është në jetën tonë dhe Mahidja do të jetë aty, të lutem. Pse nuk e kupton, jetën e kemi në rrezik. Hazal, nuk do të jetë më. Pasi Mahidja vdiq. Në qëfar? Vdiq? Po bi, mbrëm në lemruan. Ka piri lache dhe pastaj ka vdekur. Ka bërë vetvrasje? Po, Harun i shkoj në varim. Unë me të vërtit nuk e di se qëfar të them. Ta shetutje nuk kemi se qka të themi. Zoti le t'ja falë më katet. Shpresoj t'ja falë. Urdhërami tatë, a erdhe ti? Po, po, e erdha, jam para dere. Në regull, më njëherë po vi. Nën, ka ardhur mi tati. Në regull, bi, hajde shko. Por mendja do të më mbetet e ti. Nuk duhet, Hazal, ashtu si që të thash shko ti. Mos u bën merak për mua, shpirt. Në regull. Hajde, bi, miru pafshim. Por nëse ndodh diçka, mu lemro mua. Do të lemro, mos u bën merak, hajde shko. Nuk prite shumë, apo? Jo, shpirt, është bukur të të presësh ty. Hajde, kalo. Se kuptoj, Elrëm. Si kam nëse që Dilara ende të jetoj në atë shtëpi, si mund të jetoj me atë person?
Gjihan, së fundmi Dilara është e martuar me atë person. Por fatë të keq, ajo ka një djalë me atë person. Në rregull, por ajo i den të gjitha punët e fliqura që bën ai. Për këtë shkak. Për shkak të këtyre gjërave e knapuan djalin e saj. Ajo din edhe për rrezikun në të cilën ishte Hazalli. Shkuan të avokatit dhe u morën vesh. Çfarë ndodhi tani? Për një çast ajo filloi të mbroj burrin e saj. Ke të drejtë, Gjihan. Ke të drejtë në çdo gjë që thua. Por edhe ajo që thot ajo mund të jetë drejtë. Ndoshta për shkak se Allazi ende është i vogël, nuk don të ndaj nga babai. Ktu ka diçka. Nuk është normale kjo. Në rregull, Dilara bëri shumë gabime, por nuk merr fund nëse i numërojmë gabimet e saj. Por kur flitet për fëmijët, Dilara nuk vepron kështu. Ai nuk i hedh në rrezik fëmijët asnjëherë. E di, e një fort mirë Dilaran. Jëllëdhëra me një fort mirë Dilaran. Ço mendon për këtë? Me çfarë kërcënimi ai e mban pran vetes Dilar? Sigurisht se e kërcënon me diçka. Çka do të bësh tani? Do e zbulojmë. Do e zbulojmë çka e kërcënon Jëllëram. Nuk kemi tjetër zgjedhje. Por ndryshe besom se nuk do jemi qetë as pak. Dilara, po shkoj unë. Ku po shkon? Të dëshmoj vetëm para teje. Si eshtu? Po shkoj të heqë dorë nga të gjitha punët e fliqura. Harun, nuk po kuptoj asgjë. Dilara, ty dhe djalin ju dua më shumë se vetën time. Edhe njerë nuk do të lejoj të ndodhi shka juve. Do të bëjt shmos që ta ari i këta. Telefonin baje hapur. Do të lajmërohem ty. Do të shikosh se sa. Do të shikosh se sa shumë të dua ty. Po Selma, a bisedohem me Selmën? Çka ishte ai Alfa? A ka zbuluar diçka ai? A ka mundur të depërtoj në kompjuterin e Harunit? Edhe s'ka gjë, po ulimtojnë. Do del diçka, të shohim. Unë Selmën e luta edhe diçka tjetër. Kërkova prej saj që ai hakeri të lumtojnë në lidhje me Mitatin. Mitatin, pse? Nuk e di, por ta i djalë ka diçka. Është shumë mjaft. Shikova sa i paguajnë ata njerëz. Në madhe të tjera, ata i paguajnë shumë më shumë se tek ne, Jëllëram. A nuk e pyete atë? E pyete. Ai më tha se dëshiron një jetë normale. Dëshiron një jetë normale? Pra, mund të jetë e vërtet. Së fundmi personat që janë hakera dhe që janë shumë të zgjuar, të gjithë bëjnë punë ilegale. Por atë çfarë kërkon në kompaninë time një person që bën punë ilegale? Ti e solle këtë djalë te ne, prenganje atë. Gjihan. Ai punonte te një klient im i vjetër. Prej atje një. Ozan e prenganje atë. Saqë e di un, ai ka bërë master në financa në shkollën e Ozanit. Prej atje njihen ata. Djalë shumë mjaft. Sa herë që na ndodh neve diçka, Mitati na del në ndihmë neve. Allazin e gjet ai, Hazallin e gjet ai, Vallsi i gjen ai. Si ka mundësi kështu? Po ti vetë the se ai është haker. Jo, këtu ka diçka tjetër. Kjo është diçka më e madhe se të jesh haker. Mirë. A bisedove me Selman? Ajo a ka gjetur diçka? Do të lumtojmë, nuk e di. A jesh bashkë me Hazallin? Tani u kuptua problemi. Si do të qëtë jetë, ti e babaj vajzë? Se po qesh arë ti?
do të thotë se kjo që nga problemi kryesor. Çdo gjë më gjen mua. Çdo gjë. Pse ashtë që ndodh ti? Gjihan, edhe mua më gjeti. Ti më gjeti mua. Pse erdhëm këtu? Pasi kjo është lagja që unë e dua më shumë në Stamboll. Desha që edhe ti ta shikosh. Shumë bukur që në kamet vërdet. Edhe shtëpit janë të bukur atë vjetra. Po, bukur. Dhe nuk është prishur asgjë, edin. Shiko, shtëpit e ndë janë të vjetra. Sot është vështirë si në Stamboll të gjesh vendet të tila. Mos më thuar se është udhtim në kohë. Ka mundësi. Por ne më parë këtu lloznim top. Ky vend është për plot me fëmijë. Tani shiko, nuk ka njeri. Jam i sigur se çdo fëmijë tani los me kompjuter. Shiko këtë shtëpi. Në këtë shtëpi më kaloj fëmiria mua. Kjo ishte shtëpi e shoqës së gjyshes time. Kohë pas kohë hynim brenda dhe lloznim top. A dëshiron të shikosh? A do të na lejojnë? Lejojnë? Po pra. Nuk do të marim leje. Hajde. Mi tata je i sigurt? Po nëse na sheh dikush? Hajde hyn. Mi tata këtu qenë ka shumë bukur. Shhh. Nuk janë në shtëpi. Por nëse dëgjojmë fqinjet do të në nxjerrin të lashe. Po më frikon mua, të shkojmë atëherë. Asgjë nuk do të ndodhë. Nuk të besoj ty. Asun ty. Po nëse nuk je kaq e bukur, po nëse unë nuk jam kaq i lumtur, po nëse asgjë nuk është e vërtet. Po nëse ti nuk je i vërtet. Atëherë më mirë të mos gjojme nga kjo ëndër. Porosi në celular. Po, porosi erdhi. Dua të hulumtosh edhe për dikë tjetër, Alfa. Mitat me të pars. Çfarë ndodhi? A ndodhi diçka? Asgjë që nuk ndodhi, porosi pa kuptim. Zotri Gjihan, përshëndetje. Përshëndetje. E gjeta Ismailin, Zotri Gjihan. E gjeti? Po. Ku qenë ka? Në përshëmbe pazar, ka një dyqan. Në regull, me njerë të shkojmë. Gjihan, kush është Ismaili? Do të regoj. Mirë, edhe unë kam punë në kompani. Zotri Ozan? Ordërore fik. Ky zaf erdhi për ju, harova t'ju ajap. Ashtu? Në rregull, faleminderit. Ditën e mirë. Edhe juve. Ja. Mirë se erdhi bir. Mirë se të gjeta gjysh, si je? Mirë jam, si të jam. Ja. Shka është ajo birë? Nuk e digjish, tani do t'a kuptën. Dikush e kalon në recepcion. E kalon në recepcion? Aha. Kjo është një incizim që ja lën i pitim Harunit dhe bashkëshortes ti, zonjës Dilara. Nuk jam në ndikimin askujt. Unë me vetë dje të plot përshka këtë mos marveshjive që kisha me biznesmenin Gjihan Gjyrpanar, i bëra sabotash në anje. Vajzën e ti Hazalin e detyrova të vuaj, pa mos bërra zgjë. Për të gjitha këto gjëra, përveç meje, as kusht tjetër nuk ka faj. Bikir, që ka po thot kjo?
Nuk e di gjysh, nuk e di. Është shmendur sigurisht. Edhe mua po më habit. O, zot, ta thua Vall Mahidi është penduar. Pse bëri një gjë të tillë? Nuk e di. Por mbaroj gjysh. Mbaroj, me këtë incizim unë do jap fund Mahides. Ndal, Bir, ndal, mos shpejto. Aja grua është dreqë, kush e di se çka ka planifikuar në medjen e saj. Asgjë nuk më intereson. Mua nuk duhet të më ikë kjo mundësi. Alo, Ali. Urgjentisht më dërgo më fitin mua. Më keni thirur, zotri Ozan. Kush të dha zarf ty? Nuk ma tregoj emrin. E pyeta, por nuk më përgjigj. Kuptova. Ishte burra apo grua? Një grua e re, kishte kapel, edhe syza kishte vërë. Nuk kishte dëshirë të njohim se kush është. Pse, ndodhi diçka e keqe? Ah, jo, nuk as gjatë keqe. Mi sillin qizimet e kamerave mua. Në rregull. Mund të mi dërgosh në e-mail. Sigurisht. Çka ndodhi, Bir? Kush ka qenë? Tani do ta kuptojm gjysh. I kërkova qizimet e kamerave ti dërgoj në e-mail. Kush është? Gjandani. Gjandani? Qa ka lidhje Gjandani? Qa ka lidhje Gjandani? Nuk e di gjysh, me të vërtet nuk e di, nuk e kuptoj. Asat, asat. Qa ka lidhje? Gjandani qa ka lidhje me Majden? Këtë di, Bir, përbes jam habitur. Ku po shkon? Ku po shkon, Bir? Ku po shkon, Bir?